ka rëndësi edhe. Rëndësi ama s'me bo hiç. Rëndësi ka si kjo orë. Po në fakt po, ama rëndësi ka si ka orë. Se ka fillu kja punë. Ne do vim. Ne s'kena Duhet me punu, se jemi po, se me po, Ja, na ja, po. ja, normal. Unë vjen edhe presidenti, po ishte i zonë. Ja, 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 se po, po, ne na duhet E gjaj i zonë. presidenti vin kur të inaugurohen, se s'na duhen gjatë, Është ne na duhet me është një punu. gjë që është edhe shkolla mesme i do. Edhe me të thënë drejtën që kam mirë. Ishte një mbledhje Natyral se bëjmë. Shumë ma mirë. Tash e gati Sa, e? Po, është po. Bravo. Tani, a na vlen si fush. A na vlen as na vlen? Se kjo si edhe unë e di se edhe kam jetu këtu në vetë, edhe kam biseduar me kryetarin e bashkisë tolle, me këtë drejt drejtorin e shkollës kam biseduar, ishte një ditë një mbledhje aty, edhe unë jam refugjat, unë kam marrë refugjat, kam jetu këtu. Po, edhe Kurse do Kjo maksimumi se nuk ka për mos aty kjo fush. Deri aty te në bashkëpunë aty shohim deri ku duket besuar të delësh, ata shumë kështu më anë. Kjo fush maksimumi na është nuk më zhvillim, me dosh me të jeti farë, nuk kam me Ja, me ja, zhvillim. nuk mos pritesh. Ja, s'ke pse me Ka ikur ajo, nuk ka, nuk e mban dot një, me natyral nuk e Ja, mban ja, dot ja, një. ja, ja, ma. Ne gënjejmë vetëm ta bëjmë me natyral. Si shkojnë në Po, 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 bëhet artificiale. Po, vetëm artificiale. Këtë bashkia ka diskutuar për me Ti bëjmë një rrethim, ti bëjmë tamam. Ti Po, ta bëjmë heqim një këtë poste. bazamentin, ti bëjmë bazamentin një poste. artificial. E kënaq këtë vend. Edhe bohen pash zotin një 3-4 ekipe Pa bohen. që të shkruajnë se e kanë projekt fush. E thot. Ne që për mosat. Këtë rilirin si e ka, e ka të një me bashkinë, se nuk ka një bashkinë politike negative. Negativën se ka janë për momentin janë të fushat. E di, di. Miratojnë. Apo herën Dhe duhet se marrë zgjedhjet një muaj ris. Ne, ne kemi 10 muaj tani. Ti dakord nëse se kam, po gjithë. Unë dua vendimin e Këshillit Bashkiak. Ose pa da vendimin e Këshillit Bashkiak. S'kam. Jo, jo, s'ke- s'ke Ai mundësi. ai tha e kam.